Merresh avion. Gjiri në një, në vetëm surrate. Erki, Jetojnë. Dhe shejtan. Edhe unë do t'i bëj bjonde o njerëz prapë. Si gjendet karari dhe mu, do i bëj bjonde për ditëlindje lesh, të bëjmë bjonde përsëri. I shkruaj ato foto dhe videot ku isha bërë në botë, super. Të bëjmë bjonde përsëri. Të shkoj prapë. Ne ta shumë njerëz, krejtesa. Bëjmë bjonde kaçurrela për ditëlindje. Eli, do bëjmë bjonde kaçurrela për ditëlindje. Eli. Faleminderit, Argin. Edhe ato goca të bukura duken. Lega njerëz, krejt bashk. Hajde, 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 i. Hajde se nxira tua i na merr lojën, e shejtan këre. Giganti. Hajde se na i muri lojën. Ti do avion, avion të të lumë. Hajde se na i muri lojën. Ora gjuni ama. Late another for your birthday. I don't know, nuk e di, se më ka thënë dhe Qerosi, por nuk e di, se s'duhet i vetë çunat në pozitë të vështirë, por puna është që me qënë se më ka thënë dhe Qerosi, nuk e di të shoh me të parë me të parë, moderatori se. Qerosi se kena harxhu shumë. Ora gjuni në Nuk e di, me të parë me të parë. Po nëse do bëja, do kisha qef me Van Damme t'i bëja lojën e kthimit, me qënë se një big match kam bërë me Van Damme, ma ka marrë Van Damme. Se di, nuk e di. Kolombia. Shumë, nëse ma thot Qerosi okej, atëherë po. Se çunat e tjerë nuk du t'i shpenzoj, se shumë kanë ashtu. E sa bone xhelos të i lungu sa mu... Jo, marrë këtë ç'pun kam unë me këtë. Hajde, hajde, hajde njerëz. Kur e ke një dhjetor e kam. Një dhjetor e kam, një dhjetor e kam. Bebé. Kolombia, Van Damme ishte fort, me thënë Pero en drejtën. regalitos, porque sin regalitos no se Thjesht doja të ktheja të puede. kthimit, se një tek big match Tenemos kam bërë me Van Damme, ma ka fiesta, marrë yo no ai. colaboro con la Ma fiesta. fut dush atëherë. No se Kisha puede. me Queremos fiesta, fiesta. Fiesta, fiesta, dijo el italiano. Fiesta, fiesta. Non le tette per favore, ok? Dhjetor. Po ili njoftim për shtypin një një dhjetor. Tre TikTok, me frega, però. Vale, vale. A njerëz snipe, snipe të esa. Snipe! A keni nga 24 fishe plovër, një snipe të esa aty më ketë. Gracias por el crono. Se si faleminderit, deri në një dhjetor kush e di sa keni në shoh, një snipe po njerëz, Es por una nuk pëlqen pistolita. hollën pa. Todavía tiene una pistolita. Snipe, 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 snipe. Do luash me Alungu apo ç'do do bësh, ore? Eli faleminderit. Ciao, Esi. Ti edhe do dhe s'do të luaj. Hajde njerëz, lajka, lajka të esa. 69 veta. Fiton vetë, si tha, një lojë o Eli më tha mu. Tani që po fiton vetë, po rri shejtani. Bëni një lidhje zhive, shikoj ku tiki direkt. S'kena tash. 69, aq lëre një numri. Hajde njerëz, plotësojmë një gjë të vogël te galeria. Këto dy lulet mund na i plotësoni të gjithë. Nga 400 pik janë 800 pik. Shkojmë. Po çuna këtë lulen me trëndafilin. Nga 400 pik janë Bebé, se le 800. tapa. Edhe këto fishek zjarret mund t'i plotësoni nga 3000, do me thënë 3000 pik në total. Gifte të vogla. Hajde njerëz, te e ka share te Esa. Sfidoj me kërcime, Esa, jam shumë stilin këti. Po, nëse doni që tiki ai direkt, një snipe tani edhe. Shiko ku tiki direkt pastaj. Po jo më ç'pun kam u me amore mio thot ti. Jore ate, ja te ki kaj ato andej. Lajka njerëz, lajka te Esa. Oh, attento. Il cavo, il cavo. Il cavo. Ore, E mos më lini me tre pikë, bëni tre pikshat, prit bëj dhe të s'bujnë më shejtanët. Bëni më tre pikshat, o, njerëz. Çuna goca. Esa, I bini unë po e ekranit mbyll. Esa, ja tak tak tak. Unë po e mbyll. Si ç'bën Esa? Thjesht shtypeni ekranin, bëni në një tre pikësh, please. Hajde, hajde, ua haj zemrën krejtve. Lajka, lajka. Tu i ti me komente. Po pra 36, të shkoj të thuj andej. Kafe bë. Es l'ora. ¿Vos no vas a invitar a cenar? Cucinar? Sí, yo, buenos spaghetti. Sí. Sí, yo. ¿Tú tienes papa? A ditë gatua si thonë Jemi a ato, casa po do mia. të di bëj shpageti. Andiamo a casa mia. Ai veç kafe me tublit bëj, asgjë tjetër, maksimumi. Va bene. Corazón desesperado. El alma no te pedazo. Ora po gjuni në aviona, ba. E ku i ke avionat? Ku i ke avionat? Ora po gjuni në aviona, ba. Ora ti marrë te Po gjuni te shtëpia, Esa, ba. thot. Po ku Eli o kol Eli. Te Esa, pse mos gjujnë te Esa? Më thuaj. Çfarë, për çfarë arsye mos të Po gjujnë te Esa? mos, ka para jo andeja, ba, mos. Imagjino me kërku ky atë avioni me maresa. Ikën direkt nga Po loja. gjuni Eli. në aviona, ba, qa ti vjen, ba. Direkt. Ju qoni asgjere, ba. Ora s'gjus. Ata kanë qenë vetëm me pa lumbo, asgjë tjetër. Mira que muero de las ganas por volver. Pa njerëz na ndihmoni dhe çik të hym te atreshi përsëri, se jena të bënjëshi, dhe pak mund të hym. Po na duhen dhe ca pikë, se unë ditën nuk futem vallai me gocën. Jo na duhen dhe ca El alma pikë. rota en pedazos. Ne të shoh një herë, Po e tha unë, sepse këta luajnë ditën edhe Unë po gjuni në avion, si qa rri kotën, o, ba. De mí no seas así, cualquiera puede comprender algún error, alguna, quizá alguna vez. Apiádate de mí, no te Ka dhënë lera hapë, kam nerva unë. Alguna vez, apiádate de mí, quítame ya. Esto es así. Vamos, nunca me invitaste a Po, Mira que muero de las ganas. cosa vedi? Cos'è questo? Coco loco? Coco ¿Me loco? compras uno? Io dos días borracho, mucho. ¿Me compras uno? Aspetta, tranquillo. Ore, po e mbyllu çuna, do gjuni në avion ju. Po çuna, do gjuni në avion a dha. Po çuna, plasi me Lucin në Sant Andres. Io serro TikTok, ok? Serro. O Mallorca. Todo el mundo se pone que está Vieni un po' aquí per favore. Me dé regalitos. Non danno regalito. Pa qa Allah, këtu të qonë njeri Allah. Arrivo solo un secondo, un secondo. Che c'è? No te demores. No te demores. No te demores. Arrivo, dos minuti. Po çuna ta pi cigare unë. Po, po çuna mo më akuzoni. Do kërkoja do u lutça, mo më akuzoni me mua. Do ju lutça të gjithëve, juve që më ndiqni, mos më akuzoni me ata. Jam i pafajshëm. Mos na akuzoni me me lumun, mor të veç çuna. Mua më kapën vetlla, mos më akuzoni me mua. Të dyja te shpia, po. Do vi me mua.